dashur, rikthehemi sërish në Falen e Kuqit, në shtëpinë e Kuqe me këtë kort të fëmijëve tan. Luhet sot derbi kryeqytetit për mosha deri në 14 vjeç mes Partizanit dhe Tiranës. Gjithmonë mballa nga mbrapa. Nis një top të gjatë për Gjatin, gjithashtu Gjati ka hapësirë. Dhe moment Gjati, shumë Partizani. 1-0. Një asistimi i Mallajit nga Majta gjen Gjatin, cili shkëputet duke fituar kohën portierit. Shënojmë në avantazh Partizani. 1-0. Është minuta e 10 e takimit. Partizani 1, Tirana 0. Ja pra të dashur shikues të Partizani Channel dhe ndjekës të Partizanit në YouTube, jemi drejtpërdrejt në pjesën e dytë të takimit mes Partizanit dhe Tiranës, ndeshjet e moshave deri në 14 vjeç. Mallari, arrin ta mbaj. Pjesa e parë e takimit do mbyllet me rustat. Gjithmonë i Mallari. Shkëmbi në zonë. Kalon bukur. Seferi. Espaston. Gjati. 2-0.